Tani është mëngjes dhe ne do të nisemi për në Greqi. Ky është outfit im. Kjo bluza që e pa të veshur edhe tek ai ku mora të diplomën, ekspozita. Kjo xhaketa. Edhe këto tutat e gjera që edhe këto i pat. Tani do ju tregoj valixhet. Flokët tani për tani do i mbaj lëshuar, po që kam marr lidhse që do i lidh. Kam marr dy. Edhe do i lidh rrugës. Që kështu tani le t'i tregojmë valixhet që kemi marr. Më sa kemi marr një çantë, një valixhe dhe pastaj një le ta shpjegojmë. Nisëm të mirnim vetëm këtë valixhe, mirë po, rrobat s'na i zunë dhe morëm dhe këtë çantën. Dhe morëm edhe këtë për ushqime, se morëm disa gjëra këshu, rreth gatimeve. Morëm dhe limanën dhe të gjëra. Edhe morëm edhe këtë, këtë dhe këtë, tre. Këto janë, tani do të nisemi edhe çanta që kemi në shpinë. Edhe kaqë. Nisemi. Tani dolën të i Kimja dhe Gabrieli. Çantat edhe do i kemi vjenin derën dhe do i kemi. Tani jemi të dogana shqiptare. Do vemi të kalojmë pasaportat. Edhe do vim. Ku kalon ta kalon? Do ikim do me thënë, se thash do vim. Qalo si rado. Dhe legjim e tira të patu. A ki e thamë do le furi, e ndakë, ndakë, shë atinë, e atinë. Që e që e stu? Një para për lire. Ne, ne, ne. Dhe po pika. Dhe në shtëpim, në palatë. Sa ka mbyllë këtë ba? Ke mbyllë në vezerë. Bëjmë gati për të dalë, do vesh të gjinset e grisura, i kini parë, bluzën me barkjasht, edhe këtë bëjmë i gati. Ja dhe veshur me këtë, gjaketën, bluzën, gjinsat, pasaj vetëm këto e prishin. Kjo gjaketa kombinohet me bluzën, pak e barë duhet për të thyër dhe të krejmë pak okën dhe të nisemi. Që kini marrë Fredo, kemi marrë dhe dy këshu minjë ëmbëlsira edhe këto dy kërasën të ja dam për të shëqërim në këtyra. Të gjitha këto bërë 9 euro e ca. Thank you.
Gabriel. Ardhur në shtëpi dhe tani do hapim tombullat që morëm. To ishin tombullat që morëm. Tani do e testojmë. Është si me çokoladë Milka ose me Kinder. Është shumë e mirë. Kinder, Kinder. O Kinder o Milka, diçka ti. Ja i gjithi. Ka dhe lart. A bloj që të bukura. Nesem. Ani do përgatisim noodles, sepse që tash e kam për herë të parë, kam ngrohur ujin, diçka e tillë kështu bëhet, më duket, më të duket. E hapim. Është çik kromuj sepse sapo. Ja. Është kështu si çka kemi parë në çdo video tjetër. Ka dhe nga këto salca. Salca e hidhet sipër për shije, për aromë. I jedhim si fillim ujin, pasaj salsa. Shumë më duket se bëhet. Unë pa fare fyna. Mos bëhet kruq kraq. Bolu. Mos sodë shumë? Jo, sodë shumë. Dhe ti e brez në ujë, të razo më në ujë, që në sodë shumë. Edhe shqemi kur ti e në bërë. Ja hapa këtë, e provova pak ishte pikante, është ka dhe pak shije pule për aromë. Hape një herë ta hedh që të... Për të marrë një pirun? Marrë një pirun? Po, mirë. Ja hedh një tani? Ja. Unë nuk është se e di shumë mirë se... Ja tani po hape, e zbutur. Lërë të hape, pas të hirja. E pas të prazonë, e du, me pirun. Okej. Kërë dhe janë të rëbëja që e hapa. Lërë, lërë se hapet vetë. Miq, i provuam këto, kjo qenë si makarona, po thjesht kishte një shije, që qenë si shije pulle, dhe dhe i këte pak më shumë shije. Po edhe makarona që bëjnë me, i edhim pulle, në një ta gjësht, thjesht kjo së gjërojnë që ose jeni në punën në këshu dhe nuk e gatoni doq, se nuk ose ishin shumë. Kjo ishte pak djekse. Tëtë një euro ishte kjo, dhe me të të që lep, të e lepta. Të e të ca lepta, që këshu një euro, afrafë. Sa po e erda në shpi dhe e gjitoni si për po bëm disa punime, nejse, unë do ju të regoj blerit që bëra. Si fillim do ju të regoj blerit që bëra të dyqani i robave, më falë, në të që në marketi. Morëm një letë, morëm disa këshu për të këshirë pluhurat, pasaj morëm këshu për mua, për mami, nejse, këshu. Na dëmëroj, edhe sepse në gjithmonë shkojmë e blinjë të kajo, që e t'lili, na dëmëroj edhe disa këso veshmakër për një. Këto ishim blinjët që bërëm të kaj dyqani. Tani do të regoj në supermarket qëfar blem. E njësim nga Francesca. Blem shumë pak gjëra, por në vajtën do të. O po, më falë, se arova, blem edhe të kaj dyqani atë, blem edhe shkoplecken. Se da ishte thyrën. Tani të filloj me gjërat që kam bjerë në supermarket. Si fillim kam bjerë këtë për të qirë duar, për dëzhin. Kam bjerë patatim. Kam bjerë limon, lëng, qokolata. Do vemi të një gjitonë një ajon edhe gjerati. Karamele. Këtë, kjo salam, si quet?
Parizia. Jo, është nej... Nuk kanë, kur? Ah, është i shprejnës. Dy fishek bërën 4,23 €. Cent. Parizia, tem. Kësha, ka ma në Shqipëri, Gabrieli. Blem një uthull, ushqimore të bardhë. Blem një për aromatizues për tualetin. Blem edhe noodles, se si kam provuar ndo njerë, dhe ta si provoja. Ujë, unë do kem patatim, ti më parim. Ok. Tjetër. Blemëm dhe të gjatë të tjera që do i tregojnë. Prap, letër dollarsh. Blem marom për robat. Nise. Ja, fresh. Blem i la qenësh, edhe pse kishim. Gjërat ishë shumë të shpenjta, e u athas dhe në fillim. Blem acid. Blem edhe dy kësum rukola, salat, jeshile, ishin shumë të lira në krasim, salat apo klas në krasim e Shqipërin. Edhe që këto ishin blerjet, kam faturën këtu më duket. Ok. Gjitha këto bërën 22 €, gjithë. 22 €. Këto ishin blerjet. Tani do të bëj dhe mbylljen. Ky është vlogu që kisha përgatitur për ju. Shpresoj që ky vlog t'ju ketë pëlqyer. Nëse ju ka pëlqyer, ju ftoj të bëni një like, subscribe dhe share. Shihemi në videon e radhës.